Mos realizimi i planit në doganat shqiptare ka ardhur indikuar nga rënja e akcizës, renta minerare dhe të fshoja në import. Një zëm e peshë i cili ka mos realizim në dogana është akciza, me rreth minus 3.3%, të ardhurat nga ky zë sipas të dhënave fiskale janë realizuar minus 900 milion lek me planin. Kjo sipas ekspertëve shpjegohet me uljen e importit të mallrave që trajtohen me akcizë, por njëkohësisht edhe me fenomenin e kontrabandës. Ndikim në mos realizimin në dogana ka edhe rënja e konsumit, dhe këtë e konfirmon në rënja nivelit të TVSH-s në import. Në total, rënja importeve të grup produkteve kryesore krahasuar me vitin e kaluar, ka sjell një efekt negativ në të ardhurat nga TVSH në masën 2.9 miliard lek, ndërkohë që renta minerare, e ndikuar nga trendi i çmimeve në tregjet ndërkombëtare, ka vazhduar rënjen dhe është nën objektiv me të paktën 43.4% më pak se viti i kaluar. Drejtoria e përgjithshme e doganave për 9 muajt e parë të 2015-s ka një mos realizim prej 3.5 miliard lekësh, ndërsa drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka një mos realizim të planit për periudhën prej 0.6 miliard lekësh, dhe këtu duket qartë se gropa më e madhe vjen nga mos realizimi i doganave. Në 9 muajt e parë të këtij viti arkës së shtetit i mungojnë 6.9 miliard lek të ardhurat tatimore dhe jo tatimore, në krahasim me planin e hartuar nga qeveria.